Çdo vit, nga data 23 deri më 30 shtator, miliona banor të kontinentit evropian bëhen së bashku për të marrë pjesë në njërën nga nismat më të mëdha të sportit në botë, javën evropiane të sportit. Nisur në vitin 2015, kjo iniciativë erdhi si përgjigje ndaj rritjes së pasivitetit të popullatës në disa vende të Evropës. Dhe kjo është arsyeja pse java evropiane e sportit ekziston, për të ngritur vedien se sa i rëndësishëm është aktiviteti fizik për jetën e të gjithëve. Edicioni si vjetëm jubilar në 5 vjetorin e nisjes i futi në lëvizje 27 shoqata partnere në 22 vende evropiane, përfshirë këtu edhe Republikën e Kosovës. Niveli i organizimit dhe implementimit të këtij projekti në vendin ton solli rezultate përtej pritshmërive. Fal angazhimit të pashembull të qytetarëve, sportistëve, federatave sportive dhe institucioneve përgjegjëse të vendit. Të arriturat e fushatës gjithëpërfshirëse bioaktiv që u zhvillua anemba në vendit brenda një jave, mbetën si dëshmi të fuqishme se edhe në fushën e aktivizimit qytetar, populli Kosovës po ecë në hap me familjen e popujve tjerë evropian. Sipas traditës, edhe këtë vit java evropiane e sportit filloi punimet me konferencën gjithëpërfshirëse dhe interaktive për sportin në Kosovë, në të cilën përfaqësues të institucioneve, federatave të sportit, sportist aktiv, veteran dhe kuadro profesionale diskutonin idetë dhe iniciativat e tyre për ngritjen e mëtutjeshme të këtij segmenti shumë të rëndësishëm në shoqërinë kosovare. Kësaj radhe, nën moderimin e Komitetit Olimpik të Kosovës, pjesëmarrësit diskutuan për mundësitë dhe efektet e ligjit të ri për sponsorizime në ngritjen kuantitative të sportit dhe të cilësisë së tij në vendin tonë. Ky forumi i cili organizohet në këtë javën e sportit, se e kanë quajtur evropian, ka domethënie të madhe për faktin që këtu do të trajtohen temat më të rëndësishme edhe do të diskutohet për ligjin për sponsorizim edhe do të qartësohet për gjithë udhëhecit e federatave edhe sporteve edhe udhëhecit komunal që udhëhecin sportin për komunat e Kosovës, kështu që do të jenë njoftuar me rregulloren e gjithësisht ligjin për sponsorizim. Kjo java evropiane është një aktivitet shumë i qëllum, sepse e kam vrejtur, kam qenë në vikend, pra në fundjavë, në Maqedonië, kam parë që edhe atje është duke u bërë njëjta gjë. Është një javë ku i kushtohet rëndësi sportit edhe ka aktivitetet shumë të organizuara nga Komiteti Olimpik edhe nga Ministria e Sportit edhe në një farë mënyre na përdojmë që përmes këtyre aktiviteteve me sensibilizu opinionin pa edhe prind që sa më shumë i shtif mit me umar me sport që është edhe qëllimi se cilës federatë sportive në Kosovë. Tashmë nuk është sekret, po në dihet botërisht se dikasteri më i suksesshëm në Kosovën pas luftës mbetet ai sportit, pra është sporti ai i cili e ka bërë prezentimin e Kosovës më së miri në jashtë akufirit të saj dhe është treguar deri tani ambasadori më i sinqert edhe du të kemi sa më shpesh iniciativat të tila për të organizu aktivitetet sportive. Besoj që në vitet vijuse do të mobilizohemi sa më shumë si popull që të krijojmë edhe federatat reja sportive, që të aktivizojmë sa më shumë të rinë dhe të reja tona që të mirën me sport, sepse të ke fundit arma jonë më fuqishme është rinia.
Realizimin e fushatës Be Active si vjetë ndimuan 2 komitete dhe 12 federatat të sportit të Kosovës. Komiteti Olimpik u përkujdes për mbarbajtjen e konferences së sportit, ndërsa Komiteti Paraolimpik i Kosovës u tregua shumë aktiv në të gjitha aktivitetet e personave me nevojat e veçanta e posaçërisht në garën e bulingut gjatë ditës së peshkimit dhe në turneun e shahut që u mbajt në 5 rajone të Kosovës në bashkëpunim me federatat dhe klubet përkatëse. Jemi mirënjohës Komitetit Olimpik, por edhe Departamentit të Sportit, por edhe Ministrisë që kanë konsideruar që edhe personat me aftësi të kufizuar të jenë pjesë e javës evropiane, një herë të tregojnë që në Kosovë ka sportista, cilët meritojnë të jenë pjesë jo vetëm e javës evropiane, por të tregojnë edhe bashkësisë ndërkombëtare që në Kosovë ka potencial dhe kemi sportista cilët garojnë në mënyrë të barabartë edhe me sikur sportistët tjerë që I kemi Majlindën, e shumë të tjerë që të paktën të kemi këtë diversitet të lloj-lloj shmërisë aktiviteteve dhe garave sportive në Kosovë. Është një aktivitet në bowling që e ka një slogan të gjithë së bashku. I kemi personat me aftësi të kufizuara, mentale, me shkollën speciale, olimpiadën speciale, dhe personat junior tonë që i kemi të ligës këto, që i kemi në ligën e Kosovës. Ka të Mitrovicës, ka të Podujeves, ka të Ferizajit, Fush Kosovës, gjitha qyteteve i kam përfshi, mundet me ndohë nëse zgaboj ka dhe minoriteteve tjera, da anë jemi munue me bo një organizim, një garë që mi sensibilizu të gjithë. Me ka një mësmeni kërkur vetën indiferan dhe tjetë. Me nëzi s'ka prit më ardhë, me ardhë kanë në shkollë, me prit kombin, me unis, në përshi dalë ke, këcej ke, sa që mëjke, me lujtë, piskat ke, sa ma qpejt më ardhë, ju doke që s'po e që më rrugë shpejt, dhe I sërë këtu, është shumë I knaqëm. Vetë fakti që si vjetë organizatat sportive, që kanë shprej interesimin me marrë pjesë dhe me ju bashkanë gjitë javës e regionit sportit, të regonë që ka pas një sensibilizim edhe një ndërgjësim më të malë të vetë organizatorëve, po edhe pjesë marrësve që të marrin pjesë në këtë garë. Si vjetë, ne kemi bo përgatitje edhe më të mëdhaja për antarësimin edhe ata që janë të interesum me marrë pjesë, me qenë soma ofër edhe me pas informacion soma shumë për javë. Për 7 ditë me radhë, thirrja për aktivizim në sport dhe aktivitetet e tjera me karakter rekreativ u dha rastin fëmijëve, të rriturve e të moshuarve nga të gjitha rajonet e Kosovës që për disa orë të shkëputen nga brengat e tyre të përditshmërisë dhe njëkohësisht të pasurohen me pozitivitet, ambicie të shëndosh dhe dëshirë për bashkëpunim në të gjitha sferat e jetës. Pjesëmarrja e numrit rekord të kosovarëve pa dallim në mosh, gjini apo përkatësi etnike, I dhanë kësaj jave të veçantë sportive një shkëlqim të vlerave evropiane. Në shtetin më të ri të kontinentit të vjetër, këto vlera çmohen si mënyrë jetës së dinjitetshme dhe si fundament I një shoqërie të lumtur. Si qytetare, edhe po mendoj që shumë e rëndësishme edhe për krejt qytetare të Kosovës që të miren sa ma shumë e sport, sa ma shumë aktivitete, është një fryme e re që është duar në shoqërinë tonë për me umarë sa ma shumë e sport, edhe po mendoj që sa ma shumë mundësi që me pas për me qenë të përfshirë në qëfar do loj aktivitete sportive është shumë e rëndësishme, jo vetëm për shëndetin, po edhe për mirëqenjen edhe për një energji pozitive në shoqërinë tonë.
Thirrja B-Active mobilizoi edhe klubet e shaut nga Prishtina, Prizreni, Feriza, Peja, Raoveci, Gjakova, Deçani, Podujeva dhe Kaçaniku, që njëkohësisht të garojnë në turneun më të madh të shaut që është mbajtur ndonjëherë në vendin tonë. Arenat e shaut të ngritura Enkas për këtë fushat në 5 qendra të Kosovës ishin vendtakim I mbi 120 shaistëve të moshave të ndryshme, të cilët sprovuan forcën e mendjes së tyre për të fituar kupa, medalje, diploma dhe motivim për të vazhduar me aktivitete sportive në të ardhmen. Mendoj se është bërë mirë. Krasë me vitet e kaluara që kemi qenë të kupum edhe sen dhe tash njëri në duhet mojmë manifestimit tila sportive zotën zdo jonë. U kyqa në këtë promovim të lojës shahut mi qëllim që tregoj edhe rinis që duhet të socializohen me sportet, të gjitha sportet janë shëndet shpirtëror për çdo njeri, edhe pse në mosh, unë akoma kontriboj për sportin. Mu më një përshtytje, sepse e do realisht lojnë e shahut, edhe I përkushtohen, me jemi një grup, një ekip shokësh, besoj shala në rezultatet tjera. Kjo garë, vetëm nga ka ja për motiv, për të vazhduar lojnë e shahut, si ku një hobi, ose edhe në disa rast edhe një profesion, që mundet me në rezultu neve, si ku mjeshtra, matë mdhenjë, kështu që këshmim, Këtë shmim është një shmim modest, po që ka një vjerë shumë atë madhe. Sot ka qenë një ditë e mrekullueshme, jemi në Raovec, kemi pas turnir, apo një loj aktiviteti ku kemi lujtë shah. Unë jam një shahiste e klubi Vllaznimi, ne ushtrojmë shumë shpesh dhe jemi 6 veta në klub, kaluam shumë bukur, edhe pse hupa ishte ditë e mrekullueshme dhe humbja pjesë e lojës. Për neve është shumë rëndësi apo shumë pozitive që si vetë Ministria na ka besue që të jemi pjesë e këti manifestimi, sepse vetë kanë qenë pak ma pak, por e ka pa që aktivitetet e shahut sidomos në për regjione, gjithkon ku jemi mjaft aktiv, jemi mjaft shahist, pra e kemi dikun 600 shahist të regjurën e Konfederatën Botërore të Shahut, edhe 1800 kemi gati aktiv të cilët marim pjesë në për Kosovë, pra është një numër mjaft I konsiderushëm dhe I mirë, I cili në bënd të jemi krenar me atë që jemi duke punuar. Javës Evropiane të sportit ju bashkuan edhe studentët e Universitetit të Prishtinës, të cilët thirrjes nga Federata e Sportistëve Universitar të Kosovës ju përgjigjen me organizimin e garave në sporte kolektive dhe në disciplina individuale. Për me majtë shëndetin edhe me majtë vetën sa ma të shëndetshëm, duhet të jemi gjithmonë aktiv. Pra edhe këtë event e vlerësoj shumë sepse ka motivu shumë fëmi, shumë të rinë, shumë gjenerata që të miren dhe me thanë të jepet hapsira që të promovojnë vlerat e tyre dhe të motivojnë të gjithë të rinjet. Mendoj që duhet meren me sport, jo vetëm sportistat, por edhe njerëzit e thjesht, pavarësisht nga mosha, edhe thjesht për qëllime rekreative. Pas e ka shumë benefitet mira, jo vetëm nga ana fizike, për edhe nga anë shëndetësore. Shpresojmë që gjitha këto aktivitetit që organizojmë, do të kenë ndikim të gjithë qytetarët e Kosovës pa dallim moshë dhe gjinie, duke ditur se vetëm për mes aktivitete fizike dhe sporte kemi jetë më të shëndetësme, më cilësore, më kualitative. Po një kësik synojmë edhe në masovizim edhe në pjesëmarje të gjithë të rinjëve të reja në këto aktivitete fizike. Thirrja për veprim, Be Active, synon të siguroj një trashëgimi afatgjate për iniciativën evropiane, e cila në Kosovë u mirëprit dhe gjeti përkrahjen nga të gjitha segmentet e shoqërisë kosovare. Be Active kërkon nga individet dhe organizatat që të bëjnë një përkushtim për aktivitetin e rregullt dhe të motivojnë të tjerët të bëjnë të njëjtën gjë. Njëra nga motivueset e shkëlqyeshme që veproi në Kosovë është ambasadorja e javës evropiane të sportit, Kaltrina Zeka.
Kjo sportiste e daluar beson se njeriu, kur nuk është tepër i ri ose tepër i moshuar, që të bëjë një ndryshim pozitiv në jetën e vet. Prandaj, me këtë rast, ajo i u bën ftesë prindërve që të ndajnë më shumë kohë për fëmijët e tyre. Unë ju kisha sugjeru prindërve që të inkurajojnë fëmijët e tyre që të mirën më shumë me sport dhe me aktivitetet të ndryshme sportive, me lojat të ndryshme. Të qenurit të interesuar në aktivitetet sportive, na bënd të mësojmë se si të merimi me situatat e vështira në jetë. Dhe na bënd që trupi jonë të pushoj dhe të mendoj pa tension. Po ashtu ajo zhvillon zakonin e të punuarit në grupë, duke zhvilluar ndjenjen e miqësisë me disa anëtarëve të grupit ose një ekipe. Të gjithë ata që janë të përfshirë në aktivitete fizike kanë një zhvillim të mirë mendor dhe fizik. Më 27 shtator të këtij viti, Suharekën dhe Gjilanin i zbukuruan loja, garat dhe aktivizimi i mbi 3.000 fëmijëve kosovar, të cilët në nudheqen e Federatës së Sportit Shkollor dhe të Federatës së Atletikës së Kosovës i mbushën terenet e stadiumeve të futbollit në këto qytete me hare dhe gjallëri për te kufive. Në shenjë mirënjohje ndaj institucioneve dhe sportistëve të Kosovës për organizim të shkëlqyeshëm të fushatës B-Active 2018, Komisioni Evropian si vjet kishte financuar aktivitetin gjithë përfshirës të fëmijëve në Suharek. Ja sam Lejla Bošnjak, predstavnik opštine Obilić, inače sam službenik za sport, ovde sam sa Sportskim savezom Kosova za školski sport i sa svojim organizacijom profesora fizičkog vaspitanja gde smo na jednoj lepoj aktivnosti sportskoj. Ovde smo multietnički organizovani, tako da naša organizacija je dovela 100 dece. Sot jemi ordë mest gjithë komuniteteve këtu dhe po ndina shumë mirë, për shkak që është mirë ku të mbledhemi shumë njerëz, edhe është mirë ku të mbledhemi njerëz shumë të ndryshëm, me komunitete shumë të ndryshme, dhe është mirë që jemi mbledhur për një qëllim, edhe jemi mbledhur për një qëllim shumë të mirë, edhe që jemi rinia e Kosovës, edhe që jemi ardhmja e këtij vendi. Shumë mirë, jam e kënaqshëm që po bashkunoj edhe me komunitete të tjera si shqiptarë edhe të tjerë. Është natësi për mua që jam këtu në mesin e këtyn edhe jemi të kënaqshëm. Atletika për fëmijë ka synim të ngjashëm me fushatën B-Active dhe ishin filloristët Gjilanës që e vërtetuan këtë përmes garave të ndryshme dhe aktiviteteve në lojë me rekuizita sportive. Ma mërmenja që sot fëmijët kanë kalu mirë, jenë knaqë, këto pevrim në ftyrat e tyne edhe gjithsesi kena me vazhdu edhe në të ardhmen me këtë program se po del që është shumë i nevojshëm për fëmijët tonë edhe po del me kanë i sukses shumë. Nuk ka qenë kjo garë ose kjo aktivitet në nivel gares, por së ma shumë më kanë relaksus për fëmijë, më njoftu rrëth disiplinat të atletikës edhe të njoftuan rrëth sportit që së ma shumë fëmijë mirën me aktivitetet. Fushata B-Active 2019 në vendin tonë është mbajtur në patronatin e Ministrit për Kulturë, Rini e Sport të Kosovës, Zotit Kujtim Gashi. Ai e sheh si shumë të nevojshme aktivizimin e qytetarëve për pjesëmarrjen e sport dhe në aktivitetet të tjera fizike. Jam jashtëzakonisht i lumtur që këto dy vite kemi një avancim sa i përket pjesëmarrjes së qytetarëve tonë në aktivitete dhe ngjarje sportive, pra interesimi ka qenë i madh për gjitha llojet e aktiviteteve që ndbojnë, gjitha llojet e ngjarjeve sportive që po mbahen jo vetëm në javën evropiane e sportit, por edhe në aktivitete të tjera që mbahen jashtë këtij evenimenti. Krahas përmirësimit të shëndetit fizik, aktivitetet e mbajtura gjatë javës evropiane të sportit në Kosovë patën synim edhe forcimin mendor dhe shpirtëror të pjesëmarrësve në B-Active.
Në këtë drejtim, shembull të mirë dhan Federata e Notit, e cila e mbështeti garën në Mitrovicë dhe Komiteti Paralimpik I Kosovës me sprovën e peshkimit në liçenin e Badovcit. Sport notit ose çdo sport tjetër sepse nëse merrem vetëm me një aktivitet, atëherë është shumë mirë për shëndetin tonë dhe po ashtu që të jemi më të ndritur në jetën tonë dhe të jemi më të organizuar që të arrim gjëra më të ndryshme, jo vetëm në sport. Sporti notit sjell shumë të mira. Ky sport së pari e rregullon vijën trupore, është shumë mirë për të shumë sëmundje, domethënë që kanë lidhje me muskujt. Gjithashtu është I mirë për shëndetin dhe kondicionin e përgjithshëm në jetën e përditshme. Kështu. Falenderoj Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit për mbështetjen e vazhdueshme ndaj Komitetit Paralimpik të Kosovës, ndaj kësaj kategorie të shoqërisë, personat me aftësi të kufizuar. Dhe sot që po e shihni edhe vetë është një ditë e veçantë, një kohë shumë e mirë për sportistët, për këtë aktivitet atraktiv të peshkimit, gjë që dua t'i falenderoj garuesit që janë këtu sot në Badovc dhe dua t'i falenderoj edhe shoqatën e peshkatarëve Akrapin për mbështetjen dhe organizimin e këtij aktiviteti në kuadër të javës evropiane që organizohet për të dytën herë në Kosovë. E kam marrë dhe me vajzën, sepse kam fëmijën me aftësi të fizume. Fëmija tonë ka nevojë shumë për kësi aktivitete. Ta ju ka njëherë në vetë, po për shembol, shumë ma shpesh, ka nevojë, sepse këta gëzohen kër I bojmë fëmijët këtë zbashko. Në kuadër të javës evropiane të sportit, të gjitha shtetet pjesëmarrëse organizojnë njëkohësisht edhe mbrëmjen Be Active. Atë mbrëmje, banorët e kontinentit merren me fitness dhe me aktivitete të ngjashme fizike, ndërsa bizneset u ofrojnë atyre shërbime falas dhe marketing nëpër objektet e tyre sportive. Një kocir I Be Active Night në Kosovë ishte palestra gym në Prishtinë. Unë mendoj që Kosova definitivisht nuk është shumë larg me sportin në përgjithësi po flas, mazi veç është java e sportit, nuk e potencoj vetëm fitnessin, po do të thonë që na kem shumë aftësi fizike për me mbrëmë më shumë dhe më tregu Evropës që me të vërtetë edhe na jemi sjata. Veç na kena kushte pak më pak, fatkeqësisht, po aftësi kena, tamam më më thonë që mund na mo balancu me aftësitë tyne. Unë jam 20 vjeçare dhe jam futbolliste, klubin Kosova e Prishtinës, gjithashtu jam edhe në Universitetin e Edukatës Fizike. Dhe shtyrja më e madhe është sepse më ardh në palestër, më shfrytzu palestrën për mi përfundu provimet. Thirrjes Be Active ju bashkuan edhe Federata e Ciklizmit dhe Federata e Karatesë së Kosovës, që në të njëjtën ditë ti ofrojnë mundësi antarësisë tyre, por edhe të gjithë njerëzve tjerë të vullnetit të mirë, të zbrazin energjin në për shtigjet e shkugzës, përkatësisht, mbi tatamin e palestrës Universi në Bardhosh. Për të gjithë sportistët të fëmijët e tjerë, kam një mesazh që të merren me sport dhe ta anashkalojnë botën virtuale të internetit. Se dhe ku morë medaljën e orë, edhe jam I moshës 10 vjetë, ku kom dhënë në punë. Jam sportiste gati 8 vjetë që merrem me karate, dhe jam shumë e kënaqur jo vetëm si sport, por edhe si mënyra si më mban në formë.
që duhet të jemi dhe duhet të japim një lajm që duhet të jemi shumë aktiv. Jo vetëm të gjithë duhet të merremi me sport, pavarësisht se çfarë lloj sporti është, më rëndësi duhet të jemi aktiv. Në këtë ditë të bukur vjeshte, ciklist, profesionist dhe amator nga vendi dhe bota ishin mbledhur në shkukës të Gjakovës. Për të shënuar javën evropiane të sportit, aty i priste gara në shtegun e gjatë mbi 28 km. Këto rrugë, këto bjeshtën bukra të Kosovës, kam bërë së bashku me ciklistët e Kosovës dhe me të vërtet javlen, sepse unë pjesë edhe turizmit të Kosovës, dhe unë i falenderoj të gjitha ta të cilët kanë dëshirë të shikojnë këtë bukuri natyrore të Kosovës, të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve sportive, mirë se vinë. I kam 60 vjetë, mesajë e imë është që të praktikojnë biciklizmin, se është sport shumë i shëndetshëm dhe shumë pak ka nevojë për mjek, nëse vi që praktikojnë ciklizmin. Promovimi të brezat e ri është obligim i joni, që ta përcjellim edhe në të ardhmen, traditën që e ka ciklizmin në Gjakovë. So biking is not necessarily for professionals, amateurs and novices well can bike and it's a good start if you want to get started out in the community. Palestrat se Zai Suroj në Prizren, i Zahir Isma në Rahovec, gani dreshaj në Istok dhe jeton të rstena, tota në Vushtri, kumbonin nga zërin zënzve të shkollave fillore dhe të mesme të Kosovës. Ata në ditën e fundit të javës evropiane të sportit, provuan shkathësit e ekipeve të tyre në turneun e madh të futsalit të organizuar nga Federata e Sportit Shkollor të Kosovës. Që ka banë ma interesant këtë aktivitet është që ne operojme në kuadrë të javës evropiane sportit, ku është data, dhe më thonë së data 30, ku përfundojnë edhe java evropiane sportit, ndërsa ajo që është ma interesant në këtë aspekt është që fitusit federatat, fitusit e këtyne aktivitetet në shkullat e mesve, të meshkut e të femrat, i kanë mundësin të prezentuar në kampionatin botruat që mbohat në Lyon të Francës. Besoj që është një motiv shtesë për neve, edhe për bashkëlojtarët e mi, edhe për gjithë bashkëmoshatarët e mi, është një motiv shtesë. Ju bëjë thirë që mos dorëzojnë deri në fund, le të arrijnë qëllimin, vetëm me punuesën në fund do të arrijë qëllimin. Çdo nxënës vjen për me fitu, po qëllimi ka qenë që na nxënësit mi tubu, mi shkëmby përvojat, mi shkëmby ato talentet, ato rezultatet e nxënësve, që mos mu bloku nxënësi vetëm brenda një komune, ose vetëm brenda një shkollë mu pa talenti i ti, po mu zbërthy edhe mu zhvillu edhe jashtë komunave, pse jo dhe nivel shtetit. Zakonisht i referojmë femra që jenë në kategori, do me thonë, Superligë, kuadrët federatës të bërë, mosha madhore, po është një përvojë e re edhe është mirë se mund është mi kontribu gjinisë femërore, sidomos këtë moshë, se mund mu ambientu ma herët me futbolën. Koordinatori kombëtar i javës evropiane të sportit në Kosovë e vlerëson projektin Be Active si shumë të suksesshëm, një iniciativë që është në rritje sipër dhe që përfiton mbështetje të gjerë brenda dhe jashtë vendit. Java Evropiane e Sportit në Kosovë ka përfshi shumë aktivitete në shumë llojet e sporteve, duke fillu nga atletika, e cila ka qenë shumë disiplina nga më të vegjël deri tek më të moshurit, nga shahu, sporti i notit, i ping-pongut, bowlingu dhe shumë federata, ku ne kemi post përfshin edhe Komitetin Olimpik të Kosovës, ku është bërë dhe hapja zyrtare e javës evropiane të sportit me datë 23, me një konferencë, e cila është ka në bashkëpunim me Komitetin Olimpik të Kosovës. Kosova për me sportit të regon që fizikisht është në Evropë, pavarësisht që ende nuk jemi pjesë e saj, mirë po me aktivitetet tila shprehim edhe njëherë dëshmojmë se ne jemi pandarësisht pjesë e Evropës dhe kur do të jemi pjesë e saj edhe zyrtarisht. Ju kisha lutë prenve, gjdo pren me i përue sport, nëtë,
mos më marrë me rruga, u edhe vetë këqë jam e drogë me qka dhe t'jen. Edhe gjithë mirë u kam gjithë herë mi përue, më knaqë prind, më knaqë të mija, mos me pas drejtimin e keqë, po me pas drejtimin e mirë. Në Kosovë mungojnë aktivitetet sportive, edhe kjo do tjetë shumë, një favor shumë i madhë për popullën e Kosovës, edhe shpresoj që këto aktivitete të jenë edhe ma masovike, që nuk dyshoj që vitet tjera do tjenë edhe ma masovike, sepse Kosova përkish ka nevoj që të kemi aktivitet të tila si që është bi aktiv. Well, I'd like to say to them, if you want to get out, be active, meet more people, get around, get a little a bit active in the community and stuff like that, that's a good start. Shteti më i ri në Evropë, Kosova, është bërë sinonim i suksesit ndërkombëtar në shumë sporte. E listës së gjatë të sukseseve i është shtuar edhe fushata tashmë tradicionale Be Active. Edicioni si vjetëm i javës evropiane të sportit në Kosovë do të mbetet në kujtesën e shumë sportistëve për masivitetin dhe gjithëpërfshirjen e qytetarëve, pavarësisht nga mosha, gjinia apo përkatësia e tyre etnike. Pjesëmarrja e mbi 22.000 qytetarëve të Kosovës, apo parafërsisht 1.2% e popullatës së përgjithshme të këtij vendi, në 84 aktivitete të ndryshme me karakter sportiv dhe rekreativ brenda një jave, flet për një organizim të shkëlqyeshëm nga ana e institucioneve përgjithse dhe për përkraje rekorde të kësaj fushate nga ana e federatave dhe klubeve sportive të Kosovës. Be Active. Shihemi shtatorin e ardhshëm.